Përshëndetje të dashëm dhënës. Mirë se po takohemi përsëri. Meqense orën e kaluar kemi përfunduar nisim simore biosfera dhe nisim zimore që lidhe me gjeografin fizike, para se të kalojmë tek nisim simore që lidhe me gjeografin shoqërore, si që janë popullësia, vendbanimet, zhvillimi ekonomik, unë kam përgatitur një quiz për ju rreth nisimim simore si zhvillimi bregdetar, ujrat në toksor, lumenjt, liqenit dhe biosfera. Gjatë këti quizi, provoni që të gjeni përgjigjet e sakta. Pyetja e parë për ju është, në këtë figurë është paraqitur ishulli, fjordi, ngushtica apo gjiri. Pra shihni fotografinë dhe provoni të gjeni se hapësira e ngushtë ujore që është paraqitur në mes të dy masave toksore ka të bëjë me ishullin, fjordin, ngushticën apo gjirin. Të shohim përgjigjen. Pra, përgjigja e kësaj pyetje është ngushtica detare. Pra një hapësir e ngusht ujore në mes të dy masave toksore. Në këtë figurë është paraqitur gjiri, estuari, gadishulli apo kepi. Të shohim përgjigjen. Pra përgjigja në këtë pyetje është gjiri, pra masa e ujit që ka depërtuar thellë në tokë e quajmë gjiri. Pra masa ujore qoftë oqeanit apo e detit. Për kënd bëhet fjalë? Është pjesë toksore e cila nga të tri anët është rrethuar me ujë, kurse një anë është ngjitur për kontinenti ose tokë. Bëhet fjalë për arkipelagun, gadishullin, lagunën apo kepin. Përgjigja në këtë pytje pra është gadishulli ose suidhesa. Cila figur të regon gejzerin? Figura nëmër ne, figura nëmër 2, 3 apo 4? Pra figura nëmër 2 të regon gejzerin. Gejzeri kemi thënë se është burim ujor i nxehtë i cili depërton nga sipërfaqja e tokës dhe në lartësi dhe shkon në lartësi që shpërthejnë në formë periodike dhe hasën kryesisht në zonat vulkanike. Gejzerët e njohura kemi përmendur në Islandë dhe në parkun e Yellowstone-it në SHBA. Tri elementet kryesore të lumit janë. Kur kemi mësuar për lumenjt, kemi thënë tri elementet kryesore të lumit janë. E para është purimi i lumit, dy të tjerat, unë jemi bindur se ju tashmë i keni qelluar. Është rrjedhja e lumit dhe grupderdhja e lumit. Pra nuk i harroni këto tri elemente kryesore të lumenjeve. Liqenet sipas origjinës ndahen në. Mendoni se si i kemi ndarë liqenet për nga formimi ose origjina. Kemi ndonë liqene tektonike, liqene vulkanike, liqene akullnajore ose ndryshe glaciale dhe liqene artificiale. Liqeni i Livadhit që gjendet në malet e Sharrit në Kosovë është liqen tektonik, vulkanik, artificial apo akullnajor. Në fotografi është paraqitur liqeni i Livadhit dhe për nga formimi cilit grup të liqenjve i takon. Pra liqeni i Livadhit në malet e Sharrit është liqen akullnajor. Cili numër tregon grupderdhjen e lumit? Numri 1, 2, 3 apo 4? Në fotografi është paraqitur lumi Buna dhe duhet të dini se ku është grupderdhja e lumit Buna. Pra numri 4 tregon se është grupderdhja e lumit Buna. Vendi pra ku lumi e shkarkon ujë në oqean, det, liqen.
Prurja maksimore lumenjeve të paraqitur në grafikon është në janar ose shkurt, maj ose qershor, qershor korrek apo marrë dhe prill. Pra në këtë grafikon, kam paraqitur dy lumenj, lumin morova e binqës, që është me ngjyrë të portokallët, dhe me ngjyrë të gjelbërt është lumi lepincit, dhe jenë të paraqitur 12 muajt dhe shohim se kure kanë prurjen më të madhe të ujit. Pra përgjigje është në muajin mars dhe prill, në bazë të grafikonit, shohemi që në mars, prill dhe preshtim edhe në maj, i kemi prurjen më të madhe të ujit, ose prurjen maksimale. Cila zonë bimore është paraqitur në fotografi? Zona bimore ekuatoriale, zona bimore savanëve, zona bimore stepave, apo zona bimore tundra? Pra ngjyra, kjo ngjyrë që është paraqitur, cila zonë bimore gjendet në këtë to gjërësi gjeografike. Pra është zona bimore e tundrave. Sfera e tokës, sferat e tokës të cilat ndërthurën ose ndërlidhen me biosferën janë. Kemi thënë tek biosfera se ajo ndërlidhet me tri sfera të tjera të tokës, të cilat një atmosfera dhe dy të tjerat po besoj që tashmë i keni qelluar. Hidrosfera dhe litosfera, pra me mbështjellsin e gazet, me mbështjellsin ujor dhe me mbështjellsin e ngurt. Përhapja e botës bimore, e cila kushtëzohet nga lartësia mbidetare, ka të bëjë me zonalitetin horizontal apo me zonalitetin vertikal. Pra kemi mësuar tek biosfera dy ligjmëri të përhapjes së botës bimore, njëra kemi thënë që ka të bëjë me zonalitetin horizontal dhe tjetra me vertikal. Përhapja e botës bimore, duke filluar nga lartësia mbidetare, ka të bëjë me cilën zonalitet ose ligjmëri. Pra, kemi të bëjë me zonalitetin vertikal. Cila rënditje e përhapjes së botës bimore është e saktë, duke filluar nga ekuatori në drejtim të polëve? Pra, prej ekuatorit në drejtim të polëve, cila zonë bimore është e saktë? Pra fillojmë pyetjet ekuatoriale, zona e tundrave, tajgave apo zona e brezit mesatar? Fillojmë zona e tajgave, zona e brezit mesatar, pyetje ekuatoriale, zona e tundrave apo pyetje ekuatoriale, zona e brezit mesatar, zona e tajgave, zona e tundrave dhe në ndë, zona e tundrave, pyetje ekuatoriale, zona e brezit mesatar dhe zona e tajgave. Pra përgjigja është kjo. Nëse shkojmë nga ekuatori në drejtim të polit, i kemi këto zona, pyetje ekuatoriale, pra në ekuator, zonat e brezit mesatar, zona e tajgave dhe zona e tundra. Cila zonë bimore është paraqitur në fotografi, pra në ngjyrë të gjelbërt? Cila zonë bimore shtrihet në këtë fotografi ku është paraqitur? Zona bimore e stepave, zona bimore e savanëve, zona bimore ekuatoriale apo zona bimore e tundra? Kjo pyetje po bësoj për juve shumë e lehtë, për arsye se në këtë zonë gjendet ekuatori dhe në këtë zonë është zona bimore ekuatoriale. Sa lloj lëvizje bën uji i detit apo oqeanit dhe cilat janë ato? Në bazë të përgjigjeve po shohim që i kemi 3 lëvizje që bën uji i detit apo oqeanit. Tashmë juve ju mbetet vetëm të gjeni se cilat janë ato lëvizje që bën uji i detit apo oqeanit. Pra uji i detit ose oqeanit lëviz në fund të valeve, pra valet janë baticave dhe zbaticave dhe rrymave oqeanike apo detare. Pra uji i detit apo oqeanit bën 3 lëvizje dhe ato lëvizje janë në formë të valeve, baticës dhe rrymave oqeanike. Lëvizjet e ujit të detit të shkaktuar nga ndikimi i erës quhen. Pra përgjigja që juve duhet të jepni këtu është të tregoni se si quhen lëvizjet e ujit të detit që shkaktuar nga era. Pra quajmë val. Gjatësia e shtratit të lumit prej burimit deri në grykderdhje quhet. Tek lument kemi mësuar për lumin dhe kemi thënë se gjatësia e shtratit të lumit prej vendit ku buron ose del në sipërfaqen e tokës deri në grykderdhje e kemi quajtur rrjedhje hidrografike ose gjatësia lumore. Sasia e ujit që rrjedh nëpër lum në një sektor të caktuar për një njësi të kohës e kemi quajt. Pyetja është e lehtë, andaj po besoj që e keni qelluar përgjigjen, pra quhet prurje. Lakesat e lumit në formë të gjarpri apo zigzake i kemi quajt.
Këtë e kemi mësuar edhe te erozioni i ujrave sipërfaqësor, konkretisht erozioni fluvial, por e kemi mësuar edhe te lumi. Pra me ondrat janë lakesat e lumit, kryesisht lumen fushur bëjnë me ondra ose lakesa në formë të gjarpit. Çka formon lumi me gjitha degët e tij? Pra një lum i bashkuan degët e tij dhe ai së bashku formon sistemin lumor. Liçeni i ujmanit në Kosovë është liçen. Pra për nga formimi çfarë liçeni është? Ky është liçeni më i madh në territorin e Kosovës, furnizohet me ujë nga lumi i Ibrit. 75% e këtij liçeni gjendet në territorin e Kosovës. Pra është liçen artificial. Burimet ujore, të cilat kanë temperaturë të caktuar dhe përmbajnë minerale, janë quhen burime çfarë? Pra burimet ujore që kanë temperaturë të caktuar, po përmbajnë edhe minerale. Pra quhen burime termominerale. Ujrat që ndodhen nën sipërfaqen e tokës quhen ujra. Ujra nëntoksor. Pra ujra që ndodhen nën sipërfaqen e tokës i quhen ujra nëntoksor. Si quhen ujrat të cilët kanë presion dhe në rast të shpimit të tyre krijojnë burime në formë shatërvani apo fontane. Këto ujra i kemi mësu tek ujrat nëntoksor, kemi thënë disa ujra në momentin e shpimit të sipërfaqes të tokës, atëherë do shpërthejnë në formë shatërvani apo në formë fontane. Pra burimet e tilla i kemi quajt burime arteziane, kurse burimet të kundërta, të cilat nuk shpërthejnë në formë shatërvani apo fontane, por vetëm dalin nëpër sipërfaqes të tokës, i kemi quajtur burime subarteziane. Si quhet dukuria e ndarjes së lumit në dy degë, të cilat rrjedhin në drejtim të dy detëve të ndryshme. Pra është një dukuri hidrologjike, e cila gjendet të ne në Kosovë, por gjendet edhe në Amerikën Jugore, kur një lum ndodh në dy degë dhe uji i tij rrjedh në drejtim të dy detëve të ndryshme. Pra quhet bifurkacion. Tash vazhdoj me një quiz të tjetër. Kuizi përmban disa pyetje ku ju duhet të përgjigjeni me e sakt ose e pasakt. Pyetja pra që ju parashtrohet, ju mendoni sa është e sakt apo e pasakt, pastaj i shohmi përgjigjen. Fillojmë pra. Pyetja parë është cikli hidrologjik paraqet lëvizjen e ujit nëpër gjeosferat e tokës. Çka mendoni, a është e sakt apo pasakt ky definicion? Shohim përgjigjen. Pra përgjigja është e sakt. Pyetja tjetër, nga sipërfaqja e përgjithshme e tokës, prej 510 milion kilometra katror, rreth 360 milion kilometra katror, është tokë. A është sakt apo e pasakt? Shohim përgjigjen. Pra përgjigja është e pasakt, për arsye se nga sipërfaqja e përgjithshme e tokës, prej 510 milion kilometra katror, rreth 360 milion është me ujë dhe jo me tokë. Pyetja tjetër, temperatura mesatare vjetore në sipërfaqen e oqeanit botëror është 18.05 gradë Celsius. Të shohim përgjigjen, pra është e sakt. Faktori që vënë në lëvizje ciklin hidrologjik është energjia diellore. A është e sakt apo e pasakt? Pra përgjigja është e sakt. Deti më i kryposur është deti Sargas. Shohim përgjigjen, është e pasakt, kena thënë deti më i vdekur, deti më i kryposur është deti i vdekur, kurse deti Sargas njihet për të dukshmërinë e tij. Ishulli më i madh i botës është Britania e Madhe. Është e sakt apo e pasakt? Pra është e pasakt, për arsye se ishulli ose ujdhësa më e madhe në botë është Grenlanda dhe jo Britania e Madhe. Por Britania e Madhe është ishulli më i madh i kontinentit të Evropës, por nuk është ishulli më i madh i botës. Lumenjt kontribuojnë në modelimin e maleve. Çka mendoni? A kontribuojnë lumenjt në modelimin e maleve? Shohim përgjigjen. Pra është e saktë. Faktorët kryesorë natyror të cilët ndikojnë në përhapjen e bimëve në tokë janë nxehtësia, drita, uji, era, relievi, toka dhe njeriu. Çka mendoni nxënës së dashur? Këta faktorë që sapo përmendëm, a janë faktorë që ndikojnë në përhapjen e botës bimore? Pra përgjigja është e saktë. Dhe pyetja tjetër që kam përgatitur është se zonat natyrore e cila është kurur
më shumë nga aktiviteti njeriut është zona e gjerësive të mesme geografike. Dhe më thonë ku ka ndërhyrë njeriu më shumë. Pra përgjigja është e saktë. Në kuizin tjetër, nxënës të dashur, ju duhet të provoni të lidhni fjalët ose pohimet që ndërlidhen me njëri tjetrin. Unë po filloj të parën, pastaj ju filloni me të tjerat duke i lidhur. Gjilblartari, pra është ngushticë detare. Shohmi ngjyrën e gjelbër që tregon se gjilblartari lidhet me ngushticë detare dhe nuk lidhet me ndonjë pohim tjetër. Ballkanik. Po besoj që ja qelluat. Pra, nga dishulli ballkanik, në të cilin bën pjesë edhe Kosova. Malajes. Me cilën prej këtyre pohime ndërlidhet? Shohim përgjigjen. Pra me arkipelagun, njihet pra arkipelagu i Malajës, ku ka mbi 13.000 ishuj. Arkipelagu ka qenë grup i ishujve. Fjordi, pra fjordi, gjiri i ngusht, që është krijuar nga rezoni akullnajor. Drini i bardh, po besoj që ja qellua tashmë, është lumi më i gjatë në Republikën e Kosovës, i cili buron në radhaft të pejës. Suka e Dermanit, shohim përgjigjen. Pra ujndarës, pra suka e Dermanit është ujndarësi, ku ndahen ujrat e gatishit ballkanik dhe delën në drejtim të tri deteve. Laguna, pra është liqen bregdetar, mbështjellës ujor, edhe këtë, po besoj që shumë shpejt e qëlluat, pra mbështjellësin ujor, e kemi quajtur hidrosferën, golfstrimi, pra rrymë e ngrohtë ujore që krijohet në gjirin e Meksikës dhe që ka rëndësi të madhe për klimën e Evropës, sidomos Evropës perëndimore. Dhe deti i vdekur, pra si deti më i kripur në botë. Nxënës së dashur, kaq ishte për këtë përmbledhje të njësive mësimore që kemi mësuar më herët. Nxënës së dashur, kaq ishte për këtë përmbledhje të njësive që kemi mësuar më herët. Miru pafshim në orët e tjera.